Kushtrimi i bën urimin më të veçantë motrës së tij Enxhit, një ditë pas fejesës së saj. Kushtrimi dhe Enxhi janë fëmijët e këngëtares së famshme Shyhrete Behlulit. Ata të dy kanë një lidhje të veçantë, motër e vëlla së bashku, ku shpesh herë edhe e shfaqin raportin e tyre tejet të mirë që kanë në mes vete në rrjetet sociale. Së fundmi, Enxhi ka lajmëruar se i ka dhënë fund beqarisë me një ceremoni private ku ishin të ftuar vetëm familja e ngushtë nga nusja dhe burri. Enxhi ka pranuar urimet e shumta nga miq, familjarë e ndjekës të saj, por ndër më të veçantit ishte edhe ai nga vëllau i saj i madh Kushtrimi, i cili përmes një postimi në rrjetin social Instagram ka shkruar fjalët më të bukura për motrën e tij. Urime fejesën motra ime, fat e lumturi në jetë, ka shkruar ai, duke e përcjellur edhe me një fotografi të çiftit më të ri në showbiz. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.